Në të ditë populli i përmetit është me vërtet në fest. Sot ai do të votoj për kandidatët e Frontit Demokratik të Gjykatave Popullore. Dhe bashkë me të do të votoj edhe qytetari më i nderuar dhe më besnik i Republikës Sonë Popullore, shoku Enver Hoxha. Populli ynë jeton dhe punon i qetë në ardhjen e tij të bukur. Ushtria jonë popullore është edukuar nga partia me ndjenjat më të larta të patriotizmit socialist dhe të internacionalizmit proletar dhe është pajisur me teknikën dhe aftin luftarak më moderne. Dhe bisedon valu dhe ici me këta ushtar, ata bisedon për ndryshimet që ka ndodhur në krajinën ku banon ushtari dhe për perspektivët e mëdha që japen asaj me pesëvjeçarin e tretë. Këta bi besnik të popullit të tyre, që trashëgojnë trimërinë dhe devotshmërinë e të parëve tanë, të rrethuar nga dashuria e popullit dhe kujdesi i partisë, nuk do të lejojnë kurrë dhe asnjëri që cënoi kufit e shenjta tatëdheut.